Hello, good morning, everyone. Mirëmëngjes. My name is Irina Radu. I am Senior Media Development Officer at OSCE Presence in Albania, and I'd like to start by thanking you all for making this effort to be with us here in this room in a smaller number, very small number, as it is allowed like this, and also hopefully in a big number in your offices or at home. This is the opening of the 6th edition of our Media Development Forum. And during these strange days, we consider this very important to keep in touch, to be together in different ways, to keep each other informed, and to continue our exchange of ideas in a very open and democratic way. So to really start the discussions, I will pass the floor to Mrs. Sihana Nebiu, Head of Democratization Department, OSCE Presence in Albania. Please, Sihana. Thank you, Irina. Good morning, everyone. Good morning, dear Ambassador Del Monaco, dear Ambassador Soreka, dear Ms. Gutsko, Mr. Hazel, and ladies and gentlemen. It is my pleasure to welcome you to the 6th Annual Media Development Forum. We are organizing the Media Development Forum this year under extraordinary circumstances with a very limited presence in person in this room and much wider presence online. So without further ado, I would like to pass the floor to Ambassador Del Monaco for the opening remarks. Ambassador, the floor is yours. Thank you, Faliminderi. Your Excellencies, dear participants, ladies and gentlemen, dear colleagues, I have the pleasure to open up this event together with our international partners in Tirana. And only 4 days after I have arrived in the country and I've taken over my new position as head of the OSCE presence in Albania. And actually, this is my very first public event in Albania, and I am particularly glad that this Media Development Forum is providing me with this special opportunity. Let me thank the distinguished panelists for their Të nderuar për pjesëmarrjen e tyre fizike dhe elektronike, duke filluar nga kolegët e mi, kreun e delegacionit të OSBE-s, drejtorin e zyrës së Këshillit të Evropës në Tiranë dhe drejtorin e zyrës së përfaqësuesit të OSBE-s për lirinë e medias. U jam mirënjohës të gjithë atyre që po i ndjekin nga larg zhvillimet e këtij forumi. Ky aktivitet vjen në kohën më të duhur, siç e dini të gjithë, OSBE-ja shënon 45 vjetorin e aktit përfundimtar të Helsinkit, i cili shtroi rrugën për parimet themelore dhe angazhimet e përqasjes gjithëpërfshirëse ndaj sigurisë. Ky dokument thelbësor njohu rëndësinë që ka informacioni për demokracinë dhe sigurinë, duke formzuar edhe parimet për përmirësimin, qarkullimin, qasjen dhe shkëmbimin e informacionit, duke përfshirë bashkëpunimin dhe përmirësimin e kushteve në të cilët gazetarët ushtrojnë profesionin e tyre. Prezenca ka punuar në mënyrë të qëndrueshme ndër vite për të kthyer këto parime në ndihmë të prekshme, duke bashkëvepruar me institucionet shqiptare, me shoqërinë civile dhe me median. Jemi këtu për të ofruar mbështetjen tonë teknike nëpërmjet zbatimit të projekteve tematike që synojnë të përmirësojnë nivelin e profesionalizmit të raportimit, për ta bërë më transparente pronësinë e medias, të mbështesin median në procesin e vetërregullimit, të rrisin ndërgjegjësimin për sigurinë e grave gazetare, të përmirësojnë punën dhe profesionalizmin e transmetuesit publik. Me sa kuptoj nga kolegët e mi të prezencës, të gjitha të sipërpërmendurat janë përparësi që edhe unë ndjej natyrshëm dhe synoj të kushtoj vëmendje gjatë mandatit tim. Dëshiroj të shfrytëzoj këtë mundësi të theksoj se sa i rëndësishëm është bashkëpunimi ynë për sektorin e medias me
partnerët tonë, me delegacionin e BE-s, dhe se sa presën pa durim të vazhdojmë të zgjerojmë. Faleminderit, ambasador Soreka, për mbështetjen tuaj. Nga titujt e përzgjedhur për panelet e këtij forumi, dallova fjalë interesante dhe frymëzuese, për të cilat jam i sigurt se do t'ju ndihmojnë të pasoroni diskutimet dhe do të gjallërojnë debatet vijuese. Ideja e udhëtimit nënkupton dinamizëm dhe një lloj drejtimi në mbështetje të lirisë së medias dhe lirisë së fjalës, për të përmirësuar mjedisin e përgjithshëm profesional të gazetarëve, edhe në kuadër të rrethanave aktuale të vështira të shkaktuara nga pandemia. E vlerësoj idenë që cilësia e informacionit të shihet si investim për të ardhmen. Profesionalizmi dhe cilësia janë përbërës thelbësor për të pasur një shoqëri të pjekur konsumatore të medias, veçanërisht tani që përftojmë një sasi të pafundme informacione që qarkullon ndryshëm dhe që është i qasshëm për një publik mjaft të gjerë. Interneti është si oqean fantastik, pa pafundësinë e së cilit nuk imagjinoj dot më jetën time. Por jam i ndërgjegjshëm se ai nuk shoqërohet me busull. Një busull që të më udhëheq në ujërat e tij të papërshkuara. Ideja e busullës është pjesë e nocionit më të gjerë të qendrestarisë kombëtare ndaj dezinformimit dhe ndaj lajmeve të rreme, dhe nuk mund të rri pa theksuar rëndësinë e edukimit mediatik dhe veçanërisht rolin thelbësor që ai ka tek brezat e rinj. Pyes veten nëse, ndër të tjera, debati ka të bëjë me nga njëra anë me garantimin e lirive dhe nga ana tjetër me fuqizimin e qytetarëve që të kërkojnë informacione të paanshme nga media. Përpara se t'ja kaloj mikrofonin ambasadorit Soreka, më lejoni të falenderoj kolegen time, zonjën Sianën e Biu, dhe kolegët e mi të shkëlqyer të prezencës, të cilët kanë bërë punë të palodhur për organizimin e këtij aktiviteti, i gjashti lloji i tij. Edhe në këto kohë të vështira të pandemisë. I uroj më të mirat këtij aktiviteti dhe ju ftoj të vazhdoni të mbeteni partner të afërt me ne. Ju falenderoj. Faleminderit, ambasador del Monaco. Ky është një festim i aktit i 45 vjetorit të aktit final të Helsinkit që vijon edhe sot, që përmend përparësi të prezencës së OSBE-së në Shqipëri në fusha të ndryshme që përfshin edhe anën profesionale të rënd, por edhe shpërndarjen e informimit për edukimin e grave gazetare. Ju falenderoj edhe një herë për fjalën hyrëse që patët dhe dëshiroj të ftoj ambasadorin Soreka, kreun e delegacionit të BE-s për fjalën e tij. Po, ambasador, fjalën keni ju. Good morning, all of you. I hope that you can hear me. I want to alert you that we are all listening in Albanian. So we have not been able to hear what Ambassador del Monaco said. It was translated directly in Albanian. We are hearing also now the Albanian translation. So I hope that you can hear me. I will be speaking in English, of course. But I think there is an issue at technical level. Dear Ambassador, if you can change the channel to English, you would be able to hear also in English. Apparently, is a problem that affects many people, not only me. Okay. I'm wondering whether there is a technical element. Anyway, I will be speaking in English now, and I hope that this will be received by all participants. First of all, let me wish a very good start to Ambassador del Monaco. It's a pleasure to have you in our community. Good luck for the new challenge, and I'm looking forward to start working with you. So, dear Ambassador del Monaco, dear media representative, we are really gathering in a difficult context.
COVID-19 has made the path to the truth more burdensome in front of fake news and conspiracy theories. With waves of the pandemic came new waves of disinformation, affecting citizens' ability to cope with this exceptional situation. And under these circumstances, good quality journalism is as important as ever for democracies across the world. In our past discussion on the media situation in Albania, you might remember that I have highlighted two key features that define good journalism: the sense of duty in revealing wrongdoings and the sense of responsibility in reporting facts thoroughly. They both become more vital in time of crisis. I've seen journalists reporting from Durrës or Lach while the land was still shaking, and others conducting interviews from inside COVID-19 hospitals, exposing corruption, organized crime, environmental degradation, abuse of public funding, or denounces cases of food safety abuse is equally heroic to me. This year has passed since the last media forum. This year has not been an easy one for journalists. In the 2020 country report on Albania, published in October, the Commission has stressed its serious concern about the fact that Albania has made no progress in the field of the freedom of expression. And the Commission also reported cases of police violence against journalists in the context of demonstration. The report called for zero tolerance on intimidation, threat, and attacks against journalists and the media, including in the political discourse. In addition, as you know, the Council underlined that amending the media law in line with the recommendation of the Venice Commission remains an important priority. In this regard, our gathering today, thank you again for the OSCE to continue to call the media forum, even in these very difficult circumstances, is the best platform for me to encourage the Albanian authorities as primary responsible entity for creating a conducive environment to freedom of media to use every opportunity to establish dialogue with the media actors. It is time now to launch the consultation process with the media community on the draft amendment related to the media law, and taking into account the expertise of international actors in order to ensure a positive impact on the legislative package on freedom of expression. I know that the time is now very ripe for the rapporteurs to present the draft. We are looking forward to see it and to launch by them the consultation process. The EU is not here only to assess the situation, but also to lend its strong support to freedom of expression. Corrective effort and positive policy action are one side of the coin. The other side is to step up our financial assistance for the Albanian media in a difficult time. You know that the EU is assisting local media organizations, a journalist association, to strengthen their capacity. And we are very eager to continue so. In the context of this program, we have delivered 8 sub-grants to media organizations, including 5 since the COVID crisis started. Meanwhile, we are continuing our excellent cooperation with the OSCE presence in supporting the public broadcaster to deliver new program and the School of Journalism to prepare the new generation on Albania reporter. I would like to welcome our new colleague, the ambassador, as I said, and I am sure that we will continue to work together. Let me conclude with the aim of supporting independent investigative journalism. We are now launching a new program to enhance the culture
of independent and fact-based reporting in Albania. We are putting 750,000 euro in this effort, make it one of the biggest ever support to independent journalism in the country. I'm proud to announce today who the beneficiaries of this support are. First, Top Channel, with the aim to strengthen investigative, in-depth reporting on corruption. Then Burn Albania. They will use the data analysis to produce in-depth stories on topics that are particularly important to citizens, such as health, labor and consumer rights, food and drug safety, and environmental protection. And finally, Era Film, which will produce an investigative journalist series on key issue on Albania EU-related reform agenda. So I'm very proud that we were able to step up our support to media freedom in Albania, politically and financially. And the reasons behind this engagement is clear and simple. We want to make sure that the voices of democracy are heard and the pillars of pluralism hold strong. Falem David. Thank you very much, Ambassador Zoreka. Thank you also for touching upon the impact of pandemics, the good quality of journalism, factual reporting, progress on the freedom of media, dialogue with media actors, expertise of international actors given in the during this period, the freedom of expression, and also the EU support to media organization. And once again, thank you for announcing also the support, first time the support that to which organizations will go. With this, I would like to invite Ms. Gutsko from Council of Europe for her remarks. Good morning, ladies and gentlemen. From a speaker coming from the Council of Europe, you will certainly not be surprised that I begin my statement by quoting Article 10 of the European Convention on Human Rights, which says, "Everyone has the right to freedom of expression. This right shall include freedom to hold opinions and to receive and impart information and ideas without interference by public authority and regardless of frontiers. This article shall not prevent states from requiring the licensing of broadcasting, television, or cinema enterprises." As you know, in the European Convention of Human Rights, the second part of the articles spells out the very limited conditions for limiting this exercise of the freedom. And when I refer to the text of the European Convention on Human Rights, it's Article 10 on freedom of expression, I need to add also the extensive case law of the European Court of Human Rights, which guides us in our action. Ambassador Del Monaco referred already to the partnerships. He saw it from the OSCE perspective. And of course, from the Council of Europe perspective, I can only confirm that this is very important because our organizations base the action on the same European values. So I would like first of all to refer to the European Union. Ambassador Zoreka has already given concrete examples of our common démarche. Then of course, I give a special place to our hosts. And this is not only the OSCE presence, which organizes this Media Development Forum and many concrete projects in cooperation with the different actors, but it's of course also the OSCE representative on freedom of the media who will join us online. And when I speak about partners, I've got, of course, also the important task and pleasure to refer to the different organizations which represent media and journalists. At the international level, I've seen on the program the European Broadcasting Union and the Association of European Journalists. And at the national level, we have got here in the room already the Albanian Media Council, and I know Res Publica and BIRN will join us. So it's really a network which works together based on common values. And when I looked at the program, I decided to give you some elements on our work, which are of relevance to the first session on media freedom and freedom of speech in Albania.
So we know that the review of the amendments to the audiovisual media law is ongoing, and the rapporteur, Mrs. Kumbaro, will certainly say something more about that. And from the Council of Europe, I should like to say that the Venice Commission opinion was prepared at the request of the Monitoring Committee of the Parliamentary Assembly. It was delivered in June and stated that there are some shortcomings which need to be addressed. And this is what we are working on in our technical cooperation. And this is what is going on. And as Ambassador Soreka has already said, and I guess Mirela Kumbaro will refer to that as well, the process of cooperation is coming to a close, and the public consultation will give then more actors the possibility to express the views. When we look at the themes to be addressed in the session on media freedom and freedom of speech in Albania, comes to my mind also the question of self-regulation, because there's more than legislation in the media field. It's also the self-regulation. And I guess Mr. Coloreto from the Albanian Media Council will say more about it, and also about the Alliance for Ethical Media, which the Council of Europe has also supported. And then there's also a need for more outreach, and this is why we are involved also in the No Hate Alliance, which brings together, in addition to the professional organizations, also the state independent institutions. One issue which has already been raised by the previous speakers is the question of protection of journalists. And here I would like to refer to the platform for the protection of journalism and safety of journalists. I guess many of you know it. Some of you may have also submitted alerts to this platform. And the annual report for 2019 finds that Europe was sorry, I have difficulty to decipher my handwriting. So Europe was an intense and often dangerous battleground. The platform recorded 142 serious threats to media freedom, including 33 physical attacks against journalists, 17 new cases of detention and imprisonment, and 43 cases of harassment and intimidation, as well as 2 cases on impunity for murder. So the platform concluded this annual report by pointing to increasing intimidation and pressure. And for Albania, were recorded 11 active alerts in 2019, including 7 new cases. And this is a steep increase in comparison to 2018, where only 1 case was recorded. For 2020, already 10 alerts have been submitted, and the dialogue between those who submit the alerts and the government which replies is ongoing. When we refer to the protection of journalists, it's also the question on how to better prepare those who have to become active in the protection and safety of journalists. And this is, for the Council of Europe, the field of capacity building as well, where we have an online course on the HELP platform, which addresses itself not only to the legal professions, but also to the general public. And this course is on the protection and safety of journalists. When I said at the beginning how important partnerships are, I would like to give some more examples on trainings which are organized with the financial support of the Council of Europe by the important players here in Albania. It's the training of cases of freedom of expression for students of the Legal Clinic of Tirana University, which is run by Res Publica. It's a training of lawyers, which is a kind of training of trainers on the protection of journalists. It's carried out by the Bar Association. And it's also the training of magistrates through the School of Magistrates on the case law, so that Articles 10 on freedom of expression and Article 6 on the right to fair trial can be better applied. And what I should like to highlight very much when I'm speaking about the Council of Europe support, which is provided, it's the importance of our partnership with the European Union under this framework agreement, which is called Horizontal Facility for the Western Balkans and Turkey, which has 1 project on freedom of expression and freedom of the media in Albania, which sees these things also in the perspective of the judiciary. So to conclude, I would like to say a few words on the session 2 on the working environment for journalism, where you will address the effects of the COVID-19 pandemic on business and media people.
Here, I would like to bring to your attention the guidelines of the Committee of Ministers of the Council of Europe on protecting freedom of expression and information in times of crisis. This document is already from 2007, but gains more importance in these times of the pandemic, which, as previous speakers highlighted already, put some threats and challenges to the media. And in order to address that also in the future, our Secretary General prepared a toolkit on the impact of the sanitary crisis on freedom of expression and media freedom, which was published in July and gives concrete guidance to action by the different Council of Europe institutions and other actors. And in order to have a basis on which to carry out the work, there was published only this month a study on the impact of the COVID-19 and ensuring measures on freedom of expression in Council of Europe member states. So I took the liberty to use my opening remarks to give you a short overview so that you get an idea of the different types of work of the Council of Europe, and that you get an idea on how you can work with the Council of Europe and how you can rely on our standards and cooperation. Thank you very much for your attention. Thank you very much, Ms. Gutzko. Thank you very much also for bringing to our attention the Article 10 of Human Rights Convention, highlighting the cooperation with partners, networking and promotion of common values by different actors, touching upon the Venice Commission, which is very important, public consultation and the work of Media Parliamentary Committee, as well as the importance of self-regulation, outreach, but without forgetting about the protection of journalists, the cases that have happened in more global arena, but also in Albania, as well as the work of excellent work and cooperation that we have with Council of Europe and the trainings that you're doing. Thank you once again. And with this, I would like to pass the floor to Mr. Heisel, the Director of Office of OSCE Representative on Freedom of Media, who is joining us online. Mr. Heisel, the floor is yours. The screen is yours. Thank you very much, Madam Moderator. Excellencies, ladies and gentlemen, let me start by wishing you all a very good morning and send my best regards from Vienna. In particular, I would also like to wish Ambassador Del Monaco all the best in your new position. The Office of the OSCE Representative on Freedom of the Media is very much looking forward to closely working with you and your team. I'm very pleased to have the opportunity to address you at this year's forum covering media freedom and freedom of expression, topics which are at the core of the work of the Office of the OSCE Representative on Freedom of the Media. Today, at the opening of this important forum, I would like to underscore one point, and that is the indispensable role media and journalists play in democratic societies, and particularly in times of crisis. They not only have an essential watchdog function holding those in power accountable, but they also have an important role in providing us with information on issues that directly affect our lives. To support professional, independent, free and pluralistic media is to work for everyone's freedom in a democratic system. This year has been marked in particular by the COVID-19 pandemic, which has affected every country and every family within the OSCE area. And the situation is unfortunately far from being over. The effects of the present pandemic on the freedom to report, but also on the sheer survival of the media, have been great. We have observed across the OSCE region, the present health crisis has acted as a magnifying glass of previously existing and developing trends, and has also amplified and accelerated tendencies in the area of freedom of expression and freedom of the media. With the outbreak of the COVID-19 pandemic and the subsequent measures to curb its spread, the media witnessed both a heightened public demand for information and, on the other side, an ever more impeded access to reliable data retained by public authorities. Access to information for the media is of crucial importance in this time of health crisis, in providing vital information to the public and in the fight against the spread of false information on the pandemic. The health crisis has highlighted the importance of securing the free flow of information and quality of information,
and the ever-growing need to ensure a conducive media environment where journalists are able to perform their work without undue restrictions and pressure. It is thus paramount that we strike the right balance, and that when fighting disinformation, we do not prevent the free flow of reliable information. The right to freedom of information is an integral part of the freedom of expression, which constitutes one of the essential foundations of a democratic society and is one of the basic conditions for its progress and development. In this spirit, together with other international media freedom mandate holders of the UN and the Inter-American Commission of Human Rights, the OSCE representative on freedom of the media issued a joint statement already on 19 March this year, calling on governments to promote and protect access to the free flow of information during the pandemic. In particular, the statement clearly states that any attempts to criminalize information relating to the pandemic may create distrust in institutional information, delay access to reliable information, and have a chilling effect on freedom of expression. And by the same token, it also underlines that the right of access to information means that governments must be making exceptional efforts to protect the work of journalists. Journalism serves a crucial function at a moment of public health emergency, particularly when it aims to inform the public of critical information and monitors government action. Furthermore, the health crisis has taken a tremendous economic toll on the media sector, and this is something that we have observed across the OSCE region, with significant decline in advertising revenues and newspaper circulation, coupled with the increasing job insecurity and deterioration of working conditions of journalists and media workers. These developments have by all means exacerbated the level of media pluralism and access to sources of information at a time when the public most needed accurate, relevant, and reliable information. Alongside these challenges, safety of journalists has been at the forefront during the pandemic, with increasing threats and attacks, both online and offline, and detentions for reporting on the pandemic. And the representative through the past months in first half of the year has raised a lot of those situations in public interventions. Journalists should not be attacked and threatened for reporting on issues of public interest and must be supported in continuing their important work. Safety of journalists is paramount to safeguarding freedom of expression and ensuring a safe and enabling media environment. It's a commitment that all 57 OSCE participating states jointly pledged to uphold in the landmark OSCE Ministerial Council decision on safety of journalists adopted at the Ministerial Council in Milan in 2018. This decision specifically urges participating states, and let me quote at least one sentence, to fully implement all OSCE commitments and their international obligations related to freedom of expression and media freedom, including by respecting, promoting, and protecting the freedom to seek, receive, and impart information regardless of frontiers. To achieve this, the ministerial decision encourages states to align their laws, policies, and practices with their international obligations and commitments, and to review, where necessary, repeal or amend them, so that they do not limit the ability of journalists to perform their work independently and without undue interference. In Albania, we've enjoyed a constructive cooperation with the authorities and have witnessed genuine efforts on their part to improve the legal environment for media and free speech in the country. Our office has been extensively engaged with the Albanian government in a long consultative process on drafting the media legislation, which is yet to be ratified by the Albanian Parliament, following the most recent recommendations by the Venice Commission. I would like to take this opportunity to underscore the necessity that the upcoming Albanian media legislation respects the international standards and OSCE commitments on freedom of expression, and it does not negatively impact on media freedom in the country. Our office, therefore, will of course continue to closely monitor these developments along with other important media freedom related issues, and remains ready to engage with the Albanian authorities and the Albanian media community in further strengthening the media environment in the country. I wish you a very fruitful discussion, and I'm very much looking forward to following it. And to just reiterate, we are very much looking forward to working with all of you also in the upcoming month. Thank you very much for your attention. Thank you very much, Mr. Hassel. Thank you also on touching upon the role in media and journalists play
in democracy, especially during crises that we are currently going through, on public demand from media during the pandemic, especially, access to free flow of information, media journalism, attack of journalism, reiterating the importance of the safety of journalism, role of OSCE and ministerial council decisions that are demanding in terms of media and media freedom, as well as mentioning the media legislation in Albania, as well as the work of Office of RFOM in media freedom. With this, ladies and gentlemen, I want to conclude the welcoming remarks, the first session of the 6th Annual Media Development Forum. And I want once again to thank each and every panel member of this session. With this now, we are passing the floor to the first session, which is Media Freedom and Freedom of Speech in Albania, the long journey toward fair play and lack of fear. I would like to invite switching to the first session and passing the moderation role to Mr. Lutfi Dervishi. Mr. Lutfi Dervishi, the screen is yours. Shumë faleminderit Sihana. Paneli është mjaft interesant. Ju e prezantuat liria e medias dhe liria e fjalës në Shqipëri. Ndonjëherë shpesh ka një konfuzion që vendoset shenja e barazimit mes lirisë shprehjes dhe lirisë medias. Dhe për më tepër, siç u përmend edhe nga parafolësit, ka një kontekst shumë interesant për shkak të debateve të nxehta që bëhen për ligjin amendimit që kërkon të bëjë majoranca, rekomandimin e Komisionit Venecias. Unë do ju përmend shkurtimisht vetëm 4 panelistët për t'ju paralajmëruar miqësisht që do jetë një debat shumë interesant. Është Toma Gëllçi, drejtori i përgjithshëm i Radio Televizionit Shqiptar, Koleta Cukali, kryetari i Këshillit Shqiptar të Medias, Kristina Voko, drejtore ekzekutive e Birnit, Mirela Kumbarën, kryetare e Komisionit për Edukimin dhe Mjetet e Informimit Publik. Të lutesha panelistëve për shkak të vonesës me cilën e hymë në sesion ta kufizojnë fjalën e tyre tek 10 minuta. Dhe pa humbur kohë do ftoja drejtorin e përgjithshëm të RTS-s Toma Gëllçi për të folur për linjat editoriale të transmetuesit publik, pavarësinë e tij dhe interesin publik. Faleminderit Lutfi. Unë falenderoj dhe organizatorët e OSBE-së që megjithse po kalojmë një kohë të vështirë, përsëri OSBE-ja e kthen vëmendjen nga media dhe problemet e saj. Sepse këto mbeten një lloj dhe roli i medias në një situatë të tillë bëhet edhe më i rëndësishëm, sidomos i medias publike. Unë kam theksuar disa herë se prezenca e OSBE-së në Shqipëri ka një rol të rëndësishëm në zhvillimin dhe transformimin e radio televizionit shqiptar. Si një shenjë qartë e angazhimit të tyre në drejtim të reformimit dhe transformimit të kësaj organizate në një organizatë moderne mediatike në shërbim të publikut, është edhe marrëveshja OSBE, RTS, EBU, e cila tashmë është e konkretizuar qoftë edhe me ndihmën në ngritjen e Akademisë RTS-s, qoftë edhe në financimin nga ana e Bashkimit Evropian të disa programeve flamurtare që do të transmetohen në RTS. Gjithashtu duhet përmend edhe financimin e programit Intershipit për studentët e Universitetit të Tiranës në Radio Televizionin Shqiptar. Me erdhi keq që nuk ishim dhe pjesë atyre financimeve të reja që përmendi ambasadori Soreka, por shpresojmë që në të ardhmen do të kemi më tepër marrëveshje dhe marrëdhënie me këta që ne i quajmë alatë ta në rrugën e transformimit të medias publike. Në fjalën time, këtu nuk mund të rri pa përmendur një varg arritjesh në rrugën tonë. Arritje që lën vend për optimizëm, se rruga e nisur është e duhura dhe se alternativa publike do të jetë një alternativë fortë dhe e besueshme për transmetimet radio televizive në Shqipëri. Ne mbushemi me optimizëm kur njerëzit flasin mirë për ne dhe kur thonë që RTS-ja ka ndryshuar.
Mbushemi me gëzim kur dëgjojmë se një radio është hapur tek Radio Tirana në një nga kanalet e saj, si dhe kur një ekran është vendosur tek një nga kanalet e platformës son RTS. Tashmë është fakti pamohshëm se platforma e RTS-s me 15 kanale është një realitet. Sinjali i saj është brillant dhe figura përmirësohet dita më ditë. Programacioni është i strukturuar. Paraqitja grafike është ndryshuar dukshëm dhe ndryshon në përmirësim vazhdimisht. Kanalet po pajisen me faqosje të këndshme grafike dhe po bëjnë përpjekje për përmirësimin e programacionit dhe forcimin e pavarësisë. Zbatimi i parimeve editoriale të miratuara disa vite më parë me ndihmën dhe asistencën e OSBE-së ka dhënë efektin e vet dhe askush sot nuk mund të thotë se RTS është i njanshëm dhe në shërbim të qeverisë. Unë kam thënë shumë herë në fjalë të tjera, në forume të tjera, se kriza më e madhe që ka kaluar RTS-ja ka qenë kriza e reputacionit të vet thellësisht të dëmtuar. E kam theksuar ndikimin e dëmshëm të formave deri të paradokohshme në RTS, por që vazhdojnë ende më shumë në mediat të tjera të marrëdhënies midis politikës, politikanëve dhe medias, të cilat në përgjithësi kanë qenë marrëdhënie korruptive, sepse mediat të cilat nuk i shërbejnë interesave të publikut janë media të korruptuara. Media e korruptuar flet për vdekjen e demokracisë. Ajo është një institucion thellësisht jo demokratik që e shndron shtetin në një kompani private. Kur ne shqetësohemi për rënien e audiencës apo të tirazhit të gazetave, të jeni të bindur se këtu kemi një lidhje të drejtë për drejtë me marrëdhëniet dhe format e reja të korrupsionit. Se gazetat dhe mediat nuk janë vetëm për mbulimin e lajmeve. Ato i kanë dhënë publikut një mjet fuqishëm kontrolli mbi shtetin dhe kur ky mjet nuk përdoret, por përdoret në të kundërt të vet, atëre vjen në rrezik edhe vet marrëdhëniet shtetërore. Ky rrezik ekziston vazhdimisht dhe është dhe në vende me demokraci shumë herë më të zhvilluara dhe të përparuara se e jona dhe me sisteme shumë herë më të forta se e jona. Nëse e marrim seriozisht nocionin e gazetave dhe mediave si pushteti 4 apo si një degë 4 e qeverisjes, fundi i epokës së gazetave dhe mediave të korruptuara nënkupton një ndryshim në vetë sistemin e punës sonë. Gazetat dhe mediat në përgjithësi në Shqipëri shumë herë kanë ndihmuar për të kontrolluar prirjet korruptuara si në qeverisje ashtu edhe në biznes. Lufta kundër korrupsionit në media përfshin jo vetëm ekspozimin e marrëdhënieve jo transparente të pronësisë që kanë mediat private, apo metodave të financimit të medias. Në rastin e televizionit publik, radio televizion publik, për vetë statusin e vetë, kjo marrëdhënie nuk ekziston, sepse radio televizioni publik ka një financim transparent nga taksa që paguajnë qytetarët shqiptarë, çdo familje, si edhe nga financime buxhetore në bazë të ligjit për financimin e radio televizionit publik. Unë kam kënaqësinë që të them që jo vetëm radio televizioni shqiptar është kthyer në një praktik të kontrollit publik mbi funksionimin e institucioneve qeveritare nga një perde propagandistike e pushtetit që ka qenë në vitet shkuara. Kjo nuk është arritje vetëm e radio televizionit shqiptar, them unë, por është arritje e shoqërisë shqiptare në përgjithësi dhe nuk dua të përjashtoj këtu edhe politikën shqiptare. Presioni politik, qoftë i qeverisë, qoftë i opozitës mbi radio televizion shqiptar, unë ndjej të ulët. Ngritja e nivelit të audiencës së RTS-s është fakt, por që për fat të keq ne nuk kemi të dhënat të sakta, sepse nuk ekzistojnë kompani të cilat matin audiencën në Shqipëri. Edhe një survey që bëri AMA, me një ekspert të Këshillit të Evropës, doli që gjitha këto kompanish që matin audiencën janë fake kompanish,
të cilat japin një audiencë që nuk është reale, edhe që kanë një numër shumë të kufizuar dhe nuk e tregojnë audiencën e vërtet në Shqipëri, por studimet serioze të bëra nga qoftë edhe nga Universiteti i Tiranës, qoftë edhe nga ne vetë, po qoftë edhe nga një sondazh i Fondacionit Konrad Adenauer, tregon që RTS-ja sot është media më e besueshme në vend, si në transmetimet e saj televizive, ashtu edhe në ato në radio. Gjithashtu, ky studim tregon që media publike shqiptare RTS kishte një shkallë besueshmërie tek publiku më të lartë se të gjitha mediat publike të vendeve të rajonit ton ku jemi. Unë mendoj që kemi arritur një stat të fortë të pavarësisë editoriale në radio televizionin shqiptar, me anë të zbatimit të një politike të rigoroze editoriale, ku menaxhmenti i RTS-s ka pak ose as pak ndikim mbi programet. Dhe vija e kompetencave është rreptësisht e ndarë. Detyrat dhe të drejtat e gazetarit apo të autorit të një programi janë krejtësisht të ndara nga detyra dhe të drejtat e menaxherëve të radio televizionit shqiptar. Lajmet dhe programet tashmë janë të balancuara politikisht dhe me një tendencë të qartë të largimit të ndikimit nga zyrat e politikës dhe tendencë të afrimit me problemet dhe hallet dhe arritjet e popullit. Është e qartë tashmë se interesi publik mbizotron në punën e gazetarëve dhe krijuesve të RTS-s. Në kuptimin e interesit publik, ne e përqendrojmë vëmendjen tek diçka që ka potencial për të na bërë mirë apo keq, ndërsa kuptimin e interesit të publikut shpreh thjesht kurioziteti për të parë apo dëgjuar diçka. Ne në radio televizionin shqiptar tek ne mbizotron interesi publik, sepse gazetarët e vlerësojnë si të rëndësishme, sepse kjo le pasoja në shoqëri. Unë mendoj se ka shumë raste që këto dy koncepte shkojnë paralel me njëri tjetrin, por ka edhe shumë raste që nuk shkojnë paralel me njëri tjetrin. Sepse në shumë herë, sidomos në mediat private, por nuk është e thënë se dhe ne jemi të imunizuar nga kjo sëmundje, shpeshherë na zë mania për klikime më shumë apo për audiencë më të madhe sipas presionit të madh të audiencës për të pasqyruar ngjarje të cilat nuk kanë interes publik, por nuk kanë interes publik, por kanë një interes të publikut për të shuar një kuriozitet të caktuar. Për shembull, kur një kriminal ka përdhunuar apo vrarë një fëmijë dhe disa media japin me udhësi për shkrimin dhe skenat e përdhunimit etj. Ato ditë ato gazeta dhe televizione kanë një shitje apo shikueshmëri të madhe, po ndoshta marrin edhe më shumë reklama, por mendoj që i bën një interes dhe shërbim të shëmtuar interesit publiku dhe profesionit gazetarit. Nëse mund ta mbyllim në minutën e fundit? Minutën e fundit. Edhe pak isha. Forcimi i sensit investigativ në radio televizionin publik tashmë është një realitet tjetër. Sot në RTS prodhohen dhe transmetohen emisione të shkëlqyera investigative ku përzihet profesionalizmi i lartë dhe niveli investigativ, siç janë dokumentarët investigativ dimensioni 4 për problemet e mjedisit. Apo dhe emisioni 31 minuta, target e të tjerë. Ne duam që RTS të bëhet një shkollë e gazetarisë së mirë. Dhe programi ynë i internshipit synon të sjellë në skenë gazetarë të rinj, pa komplekse në rolin e pavarësisë dhe të jenë të zotë për investigime. Unë edhe njerë falenderoj organizatorët për të hapur një debat këtil, edhe të diskutojmë këto probleme, kështu që edhe me ndërhyrjen e Lutfiut po e mbyll fjalën time këtu.
Shumë faleminderit. Vetëm dy theksime. Ju përmendët krizën e reputacionit që ka trashëguar transmetuesi publik, marrëdhënien korruptive mes medias me politikën dhe një temë që pak flitet por që ndonjëherë kthehet në elefantin në dhomë që e shohim dhe nuk flasim. Lufta e korrupsionit, pastrimi i shtëpisë tonë, lufta e korrupsionit në media. Me shumë interes besoj është edhe theksimi i fundit që media ndonjëherë ndodhen në presionin për të pasqyruar gjërat me interes publik apo gjërat interesante për publikun. Dhe ndoshta është detyra e transmetuesit publik që t'i mshojë më shumë të parës interesit publik. Ju përmendët që RTSH dëshiron të kthehet në një shkollë të mirë për gazetarët e ardhshëm dhe tani është momenti për të vlerësuar, për të dhënë certifikatat nga ju ndaj disa studentëve që kanë kryer praktikën në transmetuesin publik. Për shkak të rregullave të pandemisë, ne do i ftojmë një nga një. Në fillim është Floridona Ademaj. Faleminderit dhe sukses. Është një gjë e mirë që paktën nuk patëm kështu shtrëngim duash, se respektojmë rregullat e Covidit. Artur Mata. Faleminderit Artur dhe suksese. Aleksandra Peshtani. Peshtani do të jesh në Polonja. Faleminderit dhe suksese. Endi Mullaj. Endi, faleminderit dhe suksese. Jonida Metaj. Faleminderit Jonida, suksese. Dhe Ronald Qema. Faleminderit. Jo, ne I kthehemi ndërkohë programit. Do të flas Koloreta Cukali. Është folur shumë, përmendëm për vetë-rregullimin si një mënyrë që do të thënë mos kemi më shumë punë me ligjin, të kemi sa më pak punë me ligjin dhe debatet me ligjin, është vetë-rregullimi. Nëse do të kishte funksionuar vetë-rregullimi, nuk do të kishim ndoshta ndërhyrjen e qeverisë për të bërë ligje. Por edhe vetë-rregullimi nuk ka qenë një sfidë e lehtë dhe deri së fundi mund të themi që kemi dështuar, por ndërkohë ka një nisëm nga Këshilli Shqiptar I Medias për të ritheksuar vetë-rregullimin dhe vetë-rregullimi tashmë ka nisur, është krijuar një aleancë prej 16 mediash, por për më shumë se çfarë do të thënë është arritur dhe cilat mbeten sfidat etike përmes vetë-rregullimit të medias, të dëgjojmë për 8-9 minuta Koloreta Cukalin. Se ta vëmë me zile që të mos. Jam afër, kështu që mos. Faleminderit Lutfi. Unë do doja ta nisja nga diçka që ti the, që për 30 vjet nuk është bërë vetë-rregullimi. Është një nga argumentat e pakt që ata që nuk e duan vetë-rregullimin dhe duan rregullimin ligjor e hedhin në treg. Është një lloj sigurisht të pyes pse nuk kemi 30 vjet një sistem të ndershëm zgjedhor dhe pse duhet vazhdimisht luftojmë për kode të reja zgjedhore. Është një lloj sigurisht të them pse për 30 vjet ne vuajmë në trafik dhe nuk është zgjidhur trafiku. Pse mas 30 vjetësh kemi akoma përdhunime fëmijësh në përshkolla apo ku diun gra që rrihen etj. Pra po të themi pse për 30 vjet Shqipëria për 30 vjet nuk ka arritur të bëjë shumë gjëra. Dhe për më tepër ata që hedhin këtë tezë, pse nuk ka pasur rregullim për 30 vjet, një pjesë prej tyre, për fat keq kanë qenë gazetarë. Një pjesë të mirë të këtyre 30 viteve. Vetëm një sekond për ta futur debatin shina. Janë bërë 3 kode etike, 96, 2006, 2016, ka pas përpjekje, por nuk ka funksionuar. Tani sfida është që këto që I kemi në letër të funksionojnë. Nuk është krejt ashtu, ka pasur media, të cilët kanë pasur sisteme vetë-rregulluese të brendshme, edhe sisteme etike, edhe kode etike të brendshme. Pra, ka pasur dhe kemi pasur dhe cilësi etike në media. Arsyet sepse kemi ardhur këtu janë shumëta, ndoshta nuk është vendi për ti arsyetuar. Në gjithë botën ka një rënje të cilësisë, kjo ka të bëjë edhe me ndryshimin e audiencës, si ka ndryshuar pra audienca që ka lëvizur nga letra gazeta e bler në kiosk, audienca ka lëvizur
në qasjen falas në internet, e tjera, e tjera. Kështu që, por unë nuk mund mos vija re në atë që thanë parafolësit, fjalën vetë rregullim e përmendën të gjithë. Vetë ambasadori del Monaco tha që OSBE-ja është e përkushtuar për vetë rregullimin. Gjëja që shumë njerëz nuk e kanë kuptuar ose nuk duan ta kuptojnë në Shqipëri, është që vetë rregullim do thotë jo rregullim me ligj dhe jo nga qeveria. Pra nuk mund të ketë vetë rregullim nga qeveria, se është qesharake, dhe nuk mund të ketë vetë rregullim me anë të ligjeve. Sepse nuk është me vetë rregullim, është rregullim. Dhe kjo është, unë besoj që një nga problemet që Shqipëria nuk ka pasur dhe u theksua dhe nga zoti ambasador Soreka, u theksua që s'ka pasur progres në fushën e lirisë, së medias, të shprehjes është pikërisht dhe kjo, tentativa për ta rregulluar dhe për të gati për të minuar vetë-rregullimin. Vetë-rregullimi nuk është vetëm OSBE dhe vetëm BE-ja që e mbështesin, është për shembull Këshilli i Evropës që nga fillimi është një nga mbështetësit më të mëdhenj dhe kryesor të vetë-rregullimit, edhe një projekt Gjufrex që po bëhet është gjashtu një tjetër mbështetje. BE-ja ka hedhur fonde për ta mbështetur vetë-rregullimin, pra ka një mbështetje shumë të gjerë ndërkombëtare për procesin. Ne kemi filluar tashmë. Mbështetja nga jashtë nga brenda. Po tani ne e dim që pa ndihmë pak nga jashtë nga ata që kanë kaluar këtë përvojë, është e vështirë ta realizojmë, por unë mund të them me shumë krenari që më në fund kemi arritur të realizojmë një nismë vetë-rregullimi. Ka filluar, funksionon, është aty. Është një grup i vogël mediash, nuk janë të gjitha. Për fat keq kemi pasur dhe media që u trëmbën, pa dashur të zgjaten, u trëmbën nga palë politike që të mos futeshin në këtë iniciativë dhe u tërhoqën. Por për fat, ne tashmë kemi mundësinë, çdo qytetar i Shqipërisë ka mundësinë që të futet në portalet e këtyre mediave që janë anëtarë të Aleancës për Mediatike, dhe në çdo artikull ka një buton aktiv me anë të cilit mund të ankohet. Pra kushdo qytetar nuk mund thotë më që s'kam ku ankohem, të paktën për këtë grup mediash. Është një grup ndoshta jo i madh, por unë them që është një hap i mirë dhe shumë pozitiv për ta zgjeruar të grup mediash. Unë nuk po them që këto media janë etike, por ka një përkushtim për të qenë etike. Dhe unë mendoj që kjo është një arritje shumë e madhe për kushtet e përgjithshme të Shqipërisë, po edhe të medias dhe vështirësi që ka media shqiptare në veçanti. A do mundet vetë-rregullimi të ndrejtë të gjitha problemet e medias shqiptare? Sigurisht jo. Sepse problemet e medias shqiptare janë shumë të thella dhe kanë të bëjnë edhe me konfliktin e interesave. Pra nuk mund të zgjidhet situata e medias shqiptare pa u zgjidhur këtë radhë në mënyrë ligjore edhe konflikti interesave. Që mediat, për të kthyer tek ajo që po thoshte zoti Gollçi, media do t'i shërbej publikut dhe jo politikanëve, dhe jo partive, dhe jo njerëzve të pasur, dhe jo kushdo që është gati të investojë në dorë apo qoftë edhe rregullisht tek këto. Pra media duhet ta rifitojë pozicionin e shërbimit të publikut. Dhe për këtë duhet ndihmë dhe vullnet. Dhe këtë radhë më duhet ta theksoj jo më nga të huajt, duhet një vullnet i brendshëm. Dhe duhet një vullnet politik jo për të rregulluar median me ligje. Duhet një vullnet politik për të thyer të gjitha ato nën struktura apo mbi struktura të cilat e kanë mbytur median dhe kanë detyruar të shërbejë atyre. Për fat keq ne nuk kemi as sindikata gazetarësh të mirëfillta, kemi shoqata gazetarësh që punojnë dhe përpiqen, por sindikatat mirëfillta që të kalojnë në greva, që të kërkojnë të drejtën e kontratave, pra që të krijojnë kushte pune më të mira për gazetarët, ne nuk kemi. Dhe ky është një problem tjetër që dëmton cilësinë e medias dhe punën e gazetarëve. Kështu që unë them që punë ka shumë për të bërë, por nuk e di pse kemi kapur nga bishti, tentojmë të rregullojmë median, kur vetë etika nënkupton diçka, një nivel, një standard morali, i cili duhet përcaktuar nga komuniteti vetë. Etika nuk mund të rregullohet me ligje.
Në qoftë se flitet për pornografi, në qoftë se flitet për shkelje të drejtave të fëmijëve, gjuhë të urrëties, ka ndërkohë mekanizma për t'i trajtuar këto, dhe pornografia në media nuk mund zgjidhet me një ligj rregullues, ka ligje ekzistuese që zgjidhen shumë mirë dhe këto janë probleme krimi. Këto janë çështje kriminale që duhen zgjidhur në prokurori dhe jo nga ama. Ju falenderoj që më keni dhënë mundësinë t'i them këto gjëra këtu, meqense nuk na është dhënë mundësia se po më mbaron dhe koha. Nuk na është dhënë mundësia për t'ia thënë përfaqësuesve të qeverisë apo të maxhorancës shqetësimet tona. Një nga ngjarjet më të mëdha që ka ndodhur këtë vit ishte edhe dalja e rekomandimeve të Venecias për amendimet e ligjit Tamas, që ishin në përputhje me të gjitha shqetësimet tona që nuk u dëgjuan kurrë asnjëherë. Nuk janë dëgjuar asnjëherë shqetësimet tona. Nuk janë marrë asnjëherë seriozisht. U desh vinte Venecia dhe t'i theksonte. Madje tha sa më shumë se ç'kemi thënë ne. Kështu që kemi pasur një gjë të mirë që ishte ngritja e aleancës këtë vit. Kemi pasur një gjë të keqe, unë jam i prirur të shoh gjën e mirë, më mbaroi dhe koha. Jam i prirur të shoh gjën e mirë dhe unë vazhdoj të them që ende ka shpresë. Pra jam optimist për që diçka më të mirë do mund të bëjmë. Shumë faleminderit Colorado. Dy fjalë duket që do të luftojnë me fjalën Covid, vaksin, lockdown, fake news, është durim dhe shpresë. Do me thënë, është shumë pozitive përmendja e arritjeve pozitive, nisja e aleancës, nisja e vetë diskutimit brenda komunitetit. Kemi një paradoks sepse mbështetja siç e theksuat nga jashtë është e plot, por duhet edhe vullneti i brendshëm i komunitetit për të kaluar drejt përmirësimit. Një sfidë shumë e vështirë sepse ju e përmendët është bëhet fjalë për etikën në një treg që nuk funksionon sipas rregullave të tregut. Përmendët konfliktin e interesit dhe ajo ku nervi i zbuluar, do të thënë që është rekomandimet e Komisionit Venecias në lidhje me ligjin shumë të debatuar që do kemi kohë ta diskutojmë në vijim. Ky vit që po mbyll ka qenë një vit shumë i vështirë. Përmendja ambasadori Soreka reporterët që raportonin kur kishte ende lëkundej ende toka në Shqipëri. Pas tërmetit erdhi Covidi gjatë gjithë kohës. Pas Covidit do kemi edhe zgjedhjet dhe sfidat nuk mund të bëhen kur më të vështira se sa këto të sotmet. Unë do ftoja Kristina Vokën që përfaqëson Birnin, një gazetari me qasje investigative për të folur pikërisht për sfidat që ka pasur puna e reporterëve të Birnit në veçanti, por dhe si shikon në përgjithësi gjatë kësaj periudhe të vështirë. Faleminderit Lutfi, po shumë e vërtet. Ky vit ka qenë një vit e vështirë dhe sigurisht për gazetarët gjithmonë ka vite të vështira, mos harrojmë dhe 2019 nuk ishte më i lehtë, por me pyetjen tuaj unë po mendoja çfarë ka ndodhur nga forumi i fundit dhe ju e theksuat shumë mirë. Ishte tërmeti, ishte pandemia dhe vijon të jetë që sigurisht nuk prekën vetëm sigurim fizike, le themi, ose të shëndetit të gazetarëve, po i përballon ata me shumë sfida drejt realizimit ose përmbushjes së funksionit të tyre që është mirë informimi i publikut. Sfidat gjatë këtij viti përtej sfidave të zakonshme me të cilat ne jemi përballur dhe i kemi përmendur në vazhdimsi gjatë dhe forumeve të mëparshme, mos harrojmë që u shtuan vështirësi lidhur me uljen e të ardhurave të mediave, sigurisht gjatë reklamave dhe kryesisht të prekura nga pandemia, një numër gazetarësh të cilët janë prekur në marrëdhëniet e tyre të punës me këto media. Mos harrojmë që mediat në print ndaluan printimin për më shumë se një muaj për shkak të kufizimeve në lëvizje, për shkak të mbylljes së dyqaneve ku mund të shiteshin gazetat e kështu me radhë. Mos harrojmë vështirësinë në aksesin në informacion. Pra, të gjithë gazetarët, pavarësisht rolit që kanë pasur, fushës të cilët mbulojnë, janë përballur me vështirësi të jashtëzakonshme në marrjen e informacionit nga institucionet publike.
I kuptojmë dhe i mirë kuptojmë dhe vështirësitë që vetë administrata publike ka pasur gjatë kësaj periudhe për përgjigje në kohë të kërkesave për informim, por ato sfida me cilët gazetarët përballeshin përpara tani janë shumë fishuar. Jo vetëm mungesë ose përkeqësimi i transparencës së institucioneve publike që ndikon automatikisht në raportimin e gazetarëve, por dhe një centralizimi të iskajshëm i informacionit, sidomos të dhënave lidhur me pandeminë, në le të themi për një kohë të gjatë vetëm në Facebookun e kryeministrit, por ose në shumë pak aktor të shëndetësisë. Këto të gjithë kanë vështirësuar që gazetarët të merrnin dhe të shpërndanin informacionin në mënyrë korekte dhe të paanshme. Por sigurisht për te këtyre vështirësive, mos harrojmë që ky vit ka qenë ende më sfidues për sa i përket mbrojtjes së gazetarëve. Mos harrojmë që sulmeve verbale shpeshherë nga kryeministri ose nga figurat e tjera politike, dhe këtu nuk dua të diferencoj asnjë nga palët politike. Sulmeve verbale ndaj gazetarëve ose mediave ju shtuan këtë herë dhe ndjekje më të shumta penale, të cilët erdhën si pasojë e raportimit të gazetarëve, qoftë pas tërmetit, por qoftë edhe gjatë pandemisë. Mos harrojmë që në vijim të tërmetit, për shkak të raportimeve të tyre dhe mbulimeve, ne kemi pasur inicimin nga ana e Policisë së Shtetit dhe dërgimin për ndjekje penale të 5 gazetarëve dhe 3 administratorëve të medias, dhe të paktën një numër prej 5 mediash janë përfshirë në ndjekje penale ose janë referuar për ndjekje penale nga policia për gjatë periudhës së pandemisë, për lidhur me raportimet e tyre. Kemi pasur një shtim të sulmeve dhe cyberbullying, le ta quajmë, të sulmeve online verbale nga ana e politikanëve po dhe i qytetarëve ndaj gazetarëve dhe sidomos ndaj gazetarëve gra, dhe këtë e kemi parë sidomos në rrjetet sociale, dhe kjo duhet na tërheqë vëmendjen të gjithë ne. Dhe sigurisht kemi pasur jo vetëm gjatë këtij viti, por gjatë të gjithë viteve të fundit një shtim të numrit të gjyqjeve të iniciuara për shpifje. Kryesisht nga të iniciuara nga politikan dhe kryesisht të iniciuara nga politikan që janë në majorancë, pra i përkasin majorancës. Megjithatë, për te këtyre sfidave, të cilat janë të gjitha të rëndësishme, po unë shpresoj që shumë nga kolegët do kenë mundësinë dhe t'i detajojnë më pas, unë doja të përmendja që një nga sfidat kryesore që ne kemi pasur dhe mund ndikojnë në afatgjat në lirinë e medias dhe lirinë e shprehjes në Shqipëri, që ka të bëjë pikërisht me ligjin, me projekt ligjin e famshëm, pjesë të paketës antishpifjes që prezantua fillimisht, por rishikimin e ligjit për mediat elektronike, audiovizive në Shqipëri. Ambasadori e përmendim përpara që ka ekspertë të cilët janë bashkuar, le të themi, komisionit për të ridraftuar këtë ligj. Megjithatë, ky proces vijon të jetë jo transparent, për cilën shoqëria civile lokale nuk është informuar në asnjë nga hapat, nuk ka marrë asnjë nga draftet, nuk është njohur me asnjë nga rekomandimet. Ne vlerësojmë thirrjen e ambasadorit që raportuesi apo sigurisht komisioni të fillojë së shpejti procedurat e konsultimit publik, por ka ende shumë pikpyetje në këtë proces. Nëse ky po konsiderohet si një ligj, si një draft i ri, apo do konsiderohet nga parlamenti si rishikim i dekretit të presidentit, për shkak se dhe procedurat e konsultimit publik në të dyja rastet do ishin të ndryshme dhe jemi ende të paqartë lidhur me këtë version, dhe shpresojmë që ndryshe nga viti i kaluar, ajo që ka ndodhi me rekomandimet e ofruara nga zyra e medias të OSBE-së, këtë herë parlamenti të jetë më transparent dhe të vënë në dispozicion të mediave dhe të shoqërisë civile të gjithë rekomandimet e marra nga aktorët ndërkombëtar, në mënyrë që dhe ne të jemi le të themi të mirë informuar mbi cilat janë rekomandimet, cilat prej tyre janë marrë parasysh dhe cilat prej tyre jo, sigurisht dhe të ketë një debat të qartë dhe transparent me të gjithë aktorët lokal. Është shumë i vlerësuar kontributi i ekspertëve ndërkombëtar, por ky nuk mund të zvendçojë asnjëherë
procedurat e parashikuara në kuadrin rregullator lidhur me konsultimin publik dhe nuk mund të anashkaloj asnjëherë aktorët lokal, të cilët do ndikohen dhe më shumë nga ky projekt ligj. Po e mbyll, faleminderit. Shumë faleminderit Kristina për prezantimin, shumë faleminderit për tekstin që vendoset dhe shifrat që paraqitet për problemin e mbrojtjes gazetarëve, për rastet e ndjekjes penale, për gjyqjet e hapura, për periudhën e raportimit gjatë pandemisë dhe sigurisht për gjën kryesore që kanë gjallë debat është amendimi i ligjit ekzistues. Vetëm për vendosur pak kontekst edhe për njerëzit që nuk e kanë ndjekur. Ligji i vitit 2013 është miratuar me konsensus në parlament nga dy forcat politike. Është një ligj i sponsorizuar fuqishëm nga Këshilli i Evropës dhe nga Bashkimi Evropian. Dhe është qytet si një nga arritjet që pati Shqipëria në atë kohë. Ligji ekzistues, jam bërë kurioz për të lexuar rekomandimet e Komisionit Venecias, pasi kam dëgjuar disa fjalime në parlament nga deputet mazhorancës. Me keqardhje konstatova që ato çfarë thonin tregonin vetëm një gjë, nuk i kishin lexuar rekomandimet. Do të thënë dhe fjalia që më ka bërë më shumë përshtypje tek Komisioni i Venecias, rekomandimi i Venecias ishte në këtë formë siç është ky, do të thënë është i pabëshëm si projekt. Sepse do të thënë si të arnosh këtë copën e perdesh, ta kesh coptuar në 1 milion pjesë, ti kesh shkatruar dhe thosh hajde do qepim nga e para dhe do bëjmë një të mirë që të duket. Megjithatë, kjo është edhe pjesa më e ndjeshme. Unë do të ftoja Mirela Kumbarën, që është për 30 vitesh në botën akademike, pedagoge në fushën e komunikimit, 6 vjet ministre e kulturës, 8 vjet deputete në parlament, ndoshta do t'i bëj 12 me fushatën që po vinë, por në cilësinë e sotme na intereson shumë të dim për ku është gjendja me diskutimet në lidhje me rekomandimin e Komisionit Venecias. Së fundmi, do të thënë, Shqipëria ka një pengesë që ka shtuar vetes, është pikërisht ky ligj dhe Hollanda ka bërë shumë të qartë që pa zbatimin e plotë të Komisionit Venecias nuk i jep okejin që vendi të hapë de facto negociatën. 12 minuta, më shumë nga të gjithë. Shumë faleminderit. Me siguri ato minuta shtesë ja ke dhënë pedagogës komunikimit. Falenderoj. Në fakt, para do kohësh, një nga mediat shqiptare botonte kujtime prej gazetarëve shqiptar të fundit të viteve 90, të periudhës së viteve 90, një dekad kaosi, por edhe ëndrash edhe përpjekjesh në Shqipëri, për ata që kishin lindur, që e mbajnë mend apo që kanë punuar në vitet 90. Edhe sidomos që kulmoi me vitin 97, kur zhvilloheshin përplasje civile nga më absurdet që mund të kemi dëgjuar ndonjëherë. Ishte një kohë kur politika në pushtet rahu dhe kërcënoi me jetë gazetarët, mbylli të vetme gazetë të pavarur, ndaloi transmetimin e radiove BBC dhe Zëri i Amerikës, VOA. Ishte një kohë kur shërbimet sekrete të pushtetit të ri përgjonin me mjetet e vjetra, ata që shpreshin kritik dhe i ndëshkonin me të gjitha mënyrat, aq se ju lejonte ajo demokracie brisht në ndërtim, ndërkohë që lideri i opozitës ishte në burg. E në këto kujtime, të para 3-4 javën mos gaboj, gazetarët të BBC-s sillnin në kujtesë se si u përndoqën me gjithë familje e fëmijë, mes plumbave të marrëzisë edhe kontrolleve të politikës. Një nga këto familje edhe fëmijë janë edhe familja dhe fëmijët e mi. Për të vetmen arsye se babai i tyre ishte korrespondent i BBC-s në Shqipëri, detyrë që ushtroi për gati 20 vjet. E kam menduar shumë shpesh atë dekadë të parë të demokracisë së brisht shqiptare, ndërsa punoja këto kohë me kolegë të parlamentit për amendamentet e ligjit për median audiovizive të miratuar në vitin 2013, siç e përmendi me drejt Lutfiu. Edhe faleminderit që na e sollën vëmendje që një ligj ekziston.
Ashtu sikur se mendoj se kur ke rrezikuar jetën tënde dhe jetën e fëmijëve tu për të ushtruar profesionin e gazetarit, në fakt, ju them të vërtetën, nuk ka teori e nuk ka ekspert që të mësojnë më mirë se sa e rëndësishme është liria e medias, liria e shprehjes, por edhe dinjiteti i njeriut. 20 vjet më pas, jeta e sjell që unë të jem pjesë e grupit punës që kërkon të përditësoj as më shumë as më pak ligjin ekzistues të medias, që aktualisht sot e kësaj dite vepron në fushën e radios dhe televizionit, të miratuar diku në pranverë të vitit 2013, nuk e kujtoj datën e saktë. Thënë kjo, nuk besoj se ka nevojë që unë të bëj teori për një të drejtë si liria e fjalës që mund të më kishte kushtuar jetën. Dhe as t'ju marr kohë me përshkrimin e historisë së shkurtër, por të vrullshme, të evolucionit të medias lirë shqiptare, që pasi doli nga burgu i diktaturës, zorë se mund të futet më në ndonjë prang, qoftë ajo edhe prej letre. Çka nuk do të thotë nga ana tjetër, se nuk ka nevojë, si në çdo vend demokratik, për rregullim ligjor të hapësirës që media zë në fushën e të drejtave themelore të njeriut. Ligji që kemi sot në fuqi është miratuar në vitin 2013, okay. Ndërkohë nuk duam të bëjmë asgjë tjetër me amendimet që po diskutojmë, veç se të shtrijmë veprimin e të njëjtit ligj për të rregulluar një hapësirë të re në cilën zhvillohet media sot, media profesionale, ajo e medias online, ose që shpesh njihet edhe si portale online. Që ligjet amendohen për të përshtatur realiteteve të reja, kjo është tashmë një praktikë e vjetër dhe as pak vetëm shqiptare. Që realiteti teknologjik është sot më i shpejt se realiteti që do kohë se realitetet e tjera, edhe që do kohën e vetë të kuptohet, të pësohet, të mësohet, edhe pastaj të rregullohet, edhe kjo nuk është një çudi shqiptare, sepse debati për zhvillimin e mediave online është po aq aktual nga Shtetet e Bashkuara deri në vendet e Bashkimit Evropian, edhe padyshim dhe në rajonin ton, jo më larg se javën e kaluar, mora pjesë në një forum pak a shumë i ngjashëm si ky, por që zhvillohej nga Këshilli Rajonal i Bashkëpunimit, i njohur me akronimin RCC, ku merrnin pjesë homolog, koleg, gazetar të autoriteteve të ndryshme apo të shoqatave të gazetarëve të gjithë vendeve të rajonit, edhe aty papritmas problemet bën që kufit u zhdukën dhe ishin të gjithë në të njëjtën situatë, me të njëjtën përditshmëri, me të njëjtat probleme, edhe me të njëjtat sfida ligjore. Askush në fakt se ka gjetur ende, besoj unë, zgjidhjen e përsosur për të rregulluar këtë hapësirë të re në ruajtje të lirisë së medias, e të fjalës së lirë, por edhe në respekt të dinjitetit njeriut, të aksesit në drejtësi, të mbrojtjes së të miturve, të parandalimit, të diskriminimit dhe të gjuhës së urrëties me natyrë fetare, gjinore e të tjera arsye. Jo më larg se këto ditë ndjek me kuriozitet një debat që po zhvillohet në Francë për një iniciativë ligjore që ka të bëjë pikërisht me mënyrën se si përfaqësohet, pasqyrohet, tregohet roli i policisë së shtetit në Francë në mediat sociale apo në mediat online. Është shumë interesant për të ndjekur në vendin që e filloi ndërtimin e demokracisë jo 3 dekada më parë, po 3 shekuj më parë. Natyrisht, problemi nuk janë mediat në të gjitha këto. Nuk janë mediat, edhe unë e besoj shumë fort këtë. Por përballë shtrirjes së rrjeteve sociale, mediat, mendoj unë, kanë një rol shumë më të madh ndaj shoqërisë për të qenë profesionale, të përgjegjshme dhe të besueshme. Dhe duke qenë në krye të Komisionit të Edukimit dhe të Mjeteve të Informimit Publik, më takon të risjell në kujtesë edhe punën e bërë për amendimin e ligjit aktual që quhet ligji i mediave audiovizive. Më lejoni të kujtoj se ka
2 vjet që vijojnë debatet për këto amendime. Debate në të gjitha format, në hapësirat mediatike, në rrjetet sociale, debatet, dëgjesat në për komisionet e ligjit dhe në komisionet e mediave, si dhe në fakt vetë procesi i përmirësimit të amendimeve nuk është ndalur. Qëllimi është të mbrim në një version që i afrohet sa më shumë asaj të mesme e të drejtë që përmenda pak më parë, në bashkëpunim me ekspert më të mirë të OSBE-së Media, OSBE Media, të Komisionit Evropian dhe të Këshillit të Evropës. Dhe gjithë ky debat i zhvilluar vitin 2018-2019, siç e konfirmoi, ju e dëgjuat pak më parë dhe zoti Hajsel nga Vjena. Tani, sipas një tradite tashmë të njohur që ndjek me besim proceset e nisura nga Komisioni i Venecias, sjell gjithashtu në vëmendje që në janar të këtij viti, Kuvendi i Shqipërisë e pezulloi procedurën parlamentare dhe nisi një proces tjetër në vijim, një proces konsultimi me ekspertët e Venecias, e Komisionit Venecias, të cilët mbas shkëmbimesh me autoritetet shqiptare, prodhuan një opinion me rekomandime për të përmirësuar amendimet e nisura, duke njohur edhe ata se problemet e identifikuara nga autoritetet shqiptare si objekt i rregullimit ligjit janë serioze. Megjitherë, mbas këtij raporti në Kuvend u ngrit grupi i punës që kanë përgjegjësinë të drejtojë me pjesëmarrje nga të dy komisionet, Komisioni i Medias dhe Komisioni i Ligjit, si dhe me përfaqësues nga institucionet tjera të interesuara në këtë fushë, me synim për t'i dhënë zgjidhje rekomandimeve të propozuara nga Komisioni i Venecias në vijim të amendimeve të nisura. Në këtë grup, që në kryet herës, ne jemi ulur në të njëjtën tavolinë për të koordinuar që në fillim të korrikut 2020, edhe me përfaqësuesit e zyrës së Këshillit të Evropës dhe të delegacionit evropian, përfitoj edhe një herë nga rasti t'i falenderoj se i kam ndjerë dhe personalisht, jo vetëm si partner, por si bashkëpunëtor shumë serioz edhe shumë sinqert. Dhe ram dakord që në fillim, që do të rishikojmë bashkë tekstin e amendimeve sipas rekomandimeve të Komisionit Venecias, për cilin ne jemi angazhuar që do ta zbatojmë pik për pik, të konsultohemi ngushtësisht me ekspertët e Këshillit të Evropës, që mbështeten nga programi Horizontal Facility, dhe po kështu jemi angazhuar që në fillim që drafti final do të shpërndahet për konsultime me grupet e interesit, me shoqatat e mediave, çka me që jemi shumë afër këtij momenti, do të shpërndahet së shpejti në ditët në vijim në përputhje me rregulloren e konsultimit publik të Kuvendit të Shqipërisë. Edhe vetëm pas këtyre hapave do të futet në procedurë parlamentare. Duke pasur parasysh procesin e suksesshëm të bashkëpunimit me zyrën e Këshillit të Evropës për zbatimin e rekomandimeve të Komisionit Venecias për ligjin e pronës, ne vendosëm të ndjekim pikërisht të njëjtën praktik, edhe zyra e Këshillit të Evropës, dhe njëherë faleminderit juta, ofruan asistencë fal programit të mbështetjes delegacionit evropian. Nga muaji gusht dhe deri tani kemi pasur dhe kemi punuar në komunikime shumë intensive dhe të frytshme mes grupit punës dhe ekspertëve. Proces që i ka përmirësuar ndjeshëm amendimet, të cilat shumë shpejt, besoj, do të shpërndaren për konsultim publik me shoqërinë civile dhe me shoqatat e gazetarëve. Tani, marr pak shkas të them vetëm një informacion shtesë, nuk e kisha menduar në ato gjërat që kisha shkruar, por nisur nga reagimi i Kristinës që nuk dim asgjë se çka ka ndodhur, çfarë po bën, unë vetë personalisht jam përgjigjur që nga gushti e këtej të gjitha ftesave të gazetarëve, të mediave, të televizioneve, të gjitha pyetjeve me shkrim, pa shkrim, me televizion, pa televizion, sa herë jam pyetur për këtë proces dhe e kam ndarë rregullisht duke i përgjigjur atyre ftesave se çfarë po ndodh. Pra, cili është procesi, për çfarë jemi angazhuar dhe si aspekte të ndryshme të këtij amendimi janë duke marrë formë. Dhe me shumë kënaqësi vazhdoj ta bëj dhe do përfitoj edhe nga këto pak minuta për ta bërë në mënyrë të përmbledhur që t'i themi gjërat siç janë. Është e rëndësishme të ndajmë edhe jo vetëm me ju, po
informacionin sërish për punën e bërë, për zomos objektivin e kësaj pune, që të rrisin pavarësinë e Amas në një shkallë më të lartë se sa ai që përkufizon ligji i vitit 2013, që është pranuar me konsensus dhe është në aplikim që prej 7 vitesh dhe unë nuk di që ky institucion të ketë provokuar debate apo të jetë atakuar për pa anësi të tilla që të përbëjmë problem vetë ekzistencën e tij. Po jo vetëm kaq, ta bëjmë dhe këshillin e ankesave brenda Amas, po aq të pavarur sa dhe bordi, i cili dhe ai do të fitojë një shkallë të lartë pavarësie, duke përgjigjur kështu një prej rekomandimeve të Komisionit Venecias, të garantojmë rrugët e apelimit brenda Amas dhe më pas në gjykat, të mos preket me këtë ligj asnjë centimetër nga hapësira e rrjeteve sociale, por ashtu sikurse ky ligj vepron sot në fushën e radios dhe televizionit, të vazhdoj të rregulloj atë hapësirë të medias profesionale që ajo vetë është shtrirë në fushën online. Përpjekja për të përditësuar ligjin ekzistues të medias me realitetin e ri teknologjik të dekadës fundit, le të themi nuk është një shpikje shqiptare. Në shumë vende të BE-s, ky lloj ligji, forma të ndryshme të tij, janë miratuar dhe janë në fakt interesante të shikojmë që janë pikërisht vitet 2015, 16, 17, 18, 19, 20 vazhdojnë sot debatohen ligje të reja që ecin paralel me realitetin e ri teknologjik. I gjejmë në Gjermani, i gjejmë në Francë, madje shumë të rreptë se sa versioni që do propozojmë së shpejti i amendimeve, jo draft ligji i ri. Edhe një herë duhet ta theksoj, faleminderit Kristina që ma sollen vëmendje këtë term, pra jo draft ligji i ri, por amendime të ligjit ekzistues, deri në vendet e Ballkanit që i kemi marrë dhe për model si Kroacia, Maqedonia apo Malizi. Nga ana tjetër, situata e re e Covidit-19 tregoi se edhe ashtu sikurse është e rrezikshëm pandemia, është po aq e rrezikshëm edhe infodemia. Ky nuk është një term që e shpika unë, po e gjeta tek lexoja për krijimin e një komisioni të veçantë të krijuar nga Parlamenti Evropian në muajin shtator për të luftuar dezinformimin dhe keqinformimin në këtë infodemi të pa precedent. Dhe këtu e them në thojza fjalën, se nuk është prapë e imja, dhe citoj komisionerin për punë të jashtme Josep Borrell, i cili thoshte the disinformation can kill. Dezinformimi mund të vrasë. Ne të nderuar kolegë, fundit gjë që duam është të kufizojmë lirinë e medias, për cilën Shqipëria ka nevojë më shumë se çdo vend tjetër. Por po ashtu, është detyrë jona që të krijojmë një mjedis ku liria e shprehjes të ecë paralelisht me respektin e të drejtave të individit, siç përmendi pak më parë në enin 10 të Konventës Europiane të Drejtave të Njeriut Juta. Për respektin e dinjitetit, por për respektin e të drejtës për përgjigje, për respektin e privatësisë dhe sidomos për të rritur besimin te mediat profesionale për të cilat Komisioni i Venecias përcakton qartë gjithashtu një detyrë që në demokracinë e brisht shqiptare, siç edhe kolegët e përmendën pak më parë, ende nuk është kryer, siç është vetrregullimi. Edhe këtu un jam nga ato që e dua shumë vetrregullimin, sepse arsyet i kam shumë më të thella se sa detyra i kam ekzistenciale. Dhe e përmenda pak në hyrjet fjalës time pse vetrregullimi besoj do të jetë ditën që do të bëhet, dhe sigurisht nuk më shkon ndërmend dhe nuk njoh ende një njeri në rrethet tona që komunikojmë për këtë punë që ta mendoj vetrregullimin si një gjë që bëhet me ligj nga autoritetet, ajo do të jetë vetëm dhe vetëm produkt i medias profesioniste dhe i gazetarëve. Edhe do të jetë një ditë shumë e bukur për mediat, ajo ditë kur vetrregullimi të kthehet në një mekanizëm i fortë, i fuqishëm, do të jetë ditë e bukur për mediat dhe për konsumatorët e medias që meritojnë të mos jenë viktima të saj. Por po aq do të jetë e bukur për mediat dhe për gazetarët që meritojnë po ashtu të mos jenë sklever të saj. Ndërkohë që e shoh me interes dhe jo më larg se sot në mëngjes më erdhi një email nga Instagrami, në të cilën njoftohesha për mekanizmat të reja të vetrregullimit që platformat e mëdha të rrjeteve sociale si Facebooku, YouTube e tjerë janë duke vendosur pikërisht për të rregulluar hapësirën e tyre me procese të vetrregullimit, por unë mendoj se vetrregullimi është i rëndësishëm sepse do të bëhet pjesë e zgjidhjes së problemit. Pra, nuk kemi vetrregullim versus ligj.
kemi vetë rregullim dhe rregulla ligjore, të cilat bashkë do zgjidhin problemet që përmbajnë të dyja edhe parandalimin përmes vendosjes rregullave, edhe ndërgjegjësimin, edhe përgjegjësimin e mediave, po sidomos dhe edukimin. Mirë. Edhe dua të lutem, e mbarova. Nuk kemi as më të vogël dyshim, jam në fund fare në parimin e pakushtzuar në mbrojtjen e gazetarëve dhe të lirisë së medias, sepse është në fakt besimi ynë i fortë, e kam shumë të thellë këtë që një media lirë dhe e pavarur përbën shtyllë për demokracinë. Tani, këto qëllime të qarta dhe procesi për cilin Këshilli i Europës dhe delegacioni i BE-s po ndihmojnë Parlamentin shqiptar, nuk duhet po ashtu të rrezikohen as nga informacionet pasakta, as nga gjysmë të vërteta apo të bazuar vetëm në perceptime që nuk korrespondojnë me realitetin. Përkundrazi, përpjekje të tilla reale, ndonse jo gjithmonë të perceptuara qartë, ose mirë duhet të përmenden pozitivisht si përpjekje të vërteta për të mbrojtur këtë shtyllë të demokracisë. Ligji aktual për mediat online daton të 2013-ën, siç e konfirmoi Komisioni Venecias, nevojitet ndryshime, jemi për të përkushtuar në këtë detyrë tonë për ta përmirësuar, dhe e fundit, por jo për nga rëndësia, dua të theksoj. Ka ardhur koha më shumë se kurrë që përveç ligjeve dhe rregullave, përveç vetë rregullimit dhe ontologjisë së mediave, të ndërtohet dhe të marrë jetë edukimi mediatik, edukimi me internetin, dhe kjo fillon si çdo edukim me më të vegjëlit, me shkollën, me shoqërinë civile dhe me vetë median. Jemi vonë, por siç thoshte nën Tereza, e djeshmja iku, e nesërmja akoma s'ka ardhur, kemi vetëm sotmen, e le ta fillojmë. Faleminderit për vëmendjen. Shumë faleminderit, Senja Kumbara, sidomos edhe për hapjen në një lloj debati që ju theksuat dakord me nenin 10, për është nenin 8 i konventit që ka të bëjë me privacy dhe dinjitetin e njerëzit. Theksi që problemi nuk janë mediat, gjithashtu fakti që amendimet thatë që do të bëni një konsultim intensiv me aktorët e interesit, mbështetja për vetë rregullimin dhe një më pak rëndësishme, që s'është temë e sotme, por që është temë ditës, është media literacy, do të thonë edukimi mediatik. Me thënë drejtën, kur dëgjoj vlerësimet për rekomandimet e Komisionit Venecias, ndonjëherë më duket sikur dëgjoj historinë që po bëhet këtë ditë në Amerikë, që presidenti i zgjedhur Joe Biden thotë kanë fituar zgjedhjet dhe presidenti Trump thotë kanë fituar zgjedhjet, dhe bazohen mbi të njëjtat fakte, dhe ka shumë debate, dhe ndoshta brenda një 4-5 minutësh nëse ka nga panelistë tjerë pyetje, nga që kjo është temë e ndjeshme dhe që ka, domethënë, ka dalë, si të themi, edhe për te shtëpisë sonë, dhe ka një interes shumë të madh, jo vetëm brenda, por edhe jashtë Shqipërisë për këto amendime. Ka ndonjë pyetje? Mund të kisha unë, është pyetje në fakt në formë komenti. Zonja Kumbaro, ju i referoni ligjit të medias. Në fakt bëhet fjalë për ligjin e AMAS, dhe ka një ndryshim shumë të madh ndërmjet një ligji për median dhe një ligji për AMAN, i cili është një institucion rregullues. Antarët e bordit të cilit zgjidhen nga partitë politike, nga parlamenti. Pra ky është ndryshimi thelbësor dhe më duhet ju siguroj, nëse nuk ju e kanë thënë të tjerët, më duhet ju siguroj që nuk ka asnjë ligj të tillë në Europën Perëndimore. Asnjë. Nuk ka asnjë ligj të tillë as Gjermania, as kush tjetër. Pra ligj rregullues që jep një institucioni si AMA, forcë rregulluese nuk ka. E dyta, unë e mirë kuptoj shqetësimin tuaj edhe për fake newsin, por deviza europiane është kjo. Asnjë qeveri nuk mundet të përcaktojë çfarë është fake news dhe çfarë jo. As me ligje, as me qëndrime. Pra nuk ju takon as politikanëve të thonë që do ta zgjidhim ne fake newsin, se nuk e zgjidhin ata. Nuk ka një praktikë europiane të tillë. Dhe ngulmimi për të miratuar këtë ligj, siç besoj dhe ju është thënë, do na mbyll derën e Europës. Edhe njerë më lejoni të theksoj se tha 3 çështje të cilat me shumë vëmendje
i shënova, madje thatë 4, dhe më vut në gojë 4 fjalit të cilat nuk i përmenda në asnjë moment për arsyen e thjesht, jo vetëm se jemi të regjistruar dhe mund të rikthehemi, por as nuk i mendoj. Nuk fola në asnjë moment dhe nuk është ligji Amas. Ligji i vitit 2013 quhet Ligji për median audiovizive. Dhe unë e citova si të tillë. AMA është akronimi i Autoritetit të Mediave Audiovizive. Nuk është ligji Amas, që të jemi sakt. Është ligji i medias audiovizive. E dyta, në asnjë moment as nuk e thash, as nuk e mendoj dhe as nuk e gjeni të shkruar gjëkundi që amendimet do të merren me përkufizimin e fake newsit. Ja u them me përgjegjësinë e pedagogut dhe universitarit 30 vjeçar që merret me kërkime në fushën e komunikimit. Mund gjithkush është i lirë ta bëj këtë dhe madje ndoshta në një përditësim që do psoj fjalori i gjuhës shqipe, besoj që është një term dhe jemi shumë të vonuar për ta përfutur, për ta përfshirë këtë përkufizim, por është detyrë e gjuhëtarëve ta bëjnë këtë punë. Jo ligjvënëse. Ne do t'i marrim pastaj konceptet edhe do përpunohen nga ata që merren me teknikën legjislative. E treta, nuk kam thënë, nuk e mendoj as në ëndrrën time më të keqe apo më të bukur si të doni ju se ne do të zgjidhim apo jo ne, po ky ligj apo çfarë do lloj ligji do të zgjidhi problemet e fake newsit ose lajmeve të rreme, ashtu sikurse nuk mund ta zgjidhë atë me urdhrin e peshkut asnjë mekanizëm vetrregullimi, sapo zoti Dervishi përmendi pak më parë rastin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që i mbajnë për modelin e demokracisë, nuk e kanë zgjidhur akoma edhe do duhen mbase shumë dekada ku shoqëria të mësohet me jetën e vet virtuale derisa t'ja gjej anën kësaj pune ose s'do t'ja gjej asnjëherë. Ne përpiqemi qoftë përmjet vetrregullimit, kur them ne si shoqëri njerëzore në çdo vend botës, qoftë përmes rregullave të parandalojmë sa të mundim ashtu fake newsin aq siç përpiqet parandaloj shëndetësia viruset, por nuk i jep fund atyre asnjëherë. E treta, lidhur me Europën, unë besoj isha shumë e qartë në të gjithë prezantimin tim se si jemi dorë për dore me institucionet dhe partnerët më të rëndësishëm europian, dhe në qoftë se fjala ime nuk mjafton, ju dëgjuat para meje zotin Soreka, përfaqësuesin e OSBE-s, si dhe zonjën Juta Gluckov të Këshillit të Europës që konfirmuan që jemi duke punuar së bashku, edhe në dijen time quhet Këshilli i Europës, quhet Bashkimi Evropian, Organizata për Sigurimin e Bashkëpunimit në Europë, kështu që besoj janë të 3 Europë. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit, Gjaja Kumbaro. Ke diçka Kristian të shkurtër? Po. Një fjalë të fundit pa marrë shumë kohë dhe sigurisht pa e kthyer në një diskutim që shpresoj shumë që jo vetëm komisioni, që është hapi i fundit, kur draft ligji do dërgohet në parlament, po dhe të gjithë instancat që janë përfshira në përgatitjen e tij, të marrin parasysh të hartojnë ose të parashikojnë procedurat e konsultimit publik, dhe të mos harrojmë edhe një herë dua ta ripërsëris që konsultimi publik nënkupton përfshirjen e grupeve të interesit gjatë hartimit të një draft ligji dhe jo vetëm në mbi versionin e tij përfundimtar. Kjo sigurisht është këndvështrimi jonë dhe shpresojmë që të arrihet gjatë këtij procesi që do pasojë, por dua të ritheksoj edhe një herë theksin që vuri Koloreto që tha nuk e kishte sugjerimin apo bëhet në bashkëpunim me ekspertët europian, por nëse po bëhet në konform ose duke marrë si shembull vende të tjera europiane të cilat kanë ndjekur të njëjtat praktika. Mos harrojmë që të gjitha vendet kanë ligje për rregullimin e mediave audiovizive, sepse ato përdorin një çmir publike e cila janë frekuencat dhe të cilat janë të rregulluara qoftë në nivel vendor, por qoftë në nivel europian, ashtu siç ishte edhe procesi i digitalizimit, mos i hyjmë të gjithë këtyre procedurave. Ndërkohë që i njëjti shembull nuk është ndjekur nga vende të tjera për të përshtatur ligjin i cili rregullon mediat audiovizive dhe fokusohet, siç e ka përmendur shumë mirë edhe Komisioni i Venecias,
në ndarjen e frekuencave, monitorimin e tyre dhe ndalimin e dominancës në treg lidhur me frekuencat audiovizive, ta ketë kthyer dhe ta ketë zgjeruar duke përfshirë brenda saj dhe mediat online. Po, ka disa vende të cilët kanë bërë ligje të ndryshme, të ndara, të cilët i referohen standardeve, por pastaj diskutimi vazhdon dhe mbetet tek theksi kryesor që shoqëria civile dhe mediat kanë ngritur gjatë gjithë këtij procesi, gjatë 2 viteve të fundit, që është i rregullojnë përmes një institucioni administrativ, siç është AMA, apo i rregullojnë përmes grupimeve të gazetarëve, përmes enteve vetrregulluese dhe përmes përballjes me gjykatat. Dhe të mos harrojmë, sepse po duket gjithmonë sikur ne po nisim nga hiçi. Jo, të mos harrojmë, ky shtet ka shumë mekanizma të tjerë, ka një zyrë komisioneri për mbrojtjen e dënave personale, ka një zyrë komisioneri antidiskriminim, kështu që përmendja e një institucioni tjetër administrativ i cili duhet të vendos tani për të gjitha këto shqetësime bashk. Mos harrojmë që kemi një zyrë kombëtar për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve. Pra, ne kemi shumë mekanizma që me sa duket administrativ, të cilët gjërë tani nuk kanë funksionuar, edhe si institucione të pavarura disa prej tyre ose jo. Pse është nevoja për këtë mekanizëm të ri? Kjo si nevojë nuk del qartë dhe por kemi shumë ankesa, unë po kufizohem me kaq, shpresoj që shumë nga kolegët në sesionet e tjera do kenë mundësi dhe të shtjellojnë më tej këto pikpyetje rreth këtij procesi. Faleminderit. Faleminderit Kristina. Vetëm për ta mbyllur të shkurtër. Të fundit, shumë shkurt. Shumë faleminderit Kristina që sollët në vëmendje faktin që vende të ndryshme kanë forma të ndryshme rregullimi, pra kanë ligje që në një mënyrë ose në një tjetër përpiqen të rregullojnë sjelljen në hapësirat e reja online. Faleminderit për këtë informacion që na i risolli se e dinim. Në fakt po vlen gjithmonë. Të njëjtën gjë, e njëjta nevojë del në Shqipëri. E dyta, nuk thash në asnjë moment dhe nuk e kuptoj se pse më vini në gojë fjalë që nuk i thash. Nuk thash në asnjë moment që po nisim nga hiçi. Jam dakord, të gjitha këto janë institucione që ekzistojnë, janë dëshmi e demokracisë që po zhvillohet në Shqipëri dhe janë këto institucione që garantojnë ruajtjen e kësaj demokracie dhe mbrojtjen e të drejtave të ndryshme. Dhe këtu prapë kemi shpikje shqiptare, ne në fakt ndjekim një linjë zhvillimit të institucioneve europiane, të cilat i marrin për model. E treta, nuk parashikohet në asnjë moment krijimi një institucioni të ri. Autoriteti i mediave audiovizive ekziston sot me rregullat e parashikuara nga ky ligj, i pa kontestuar, do të jetë i njëjti institucion, i cili nëse mediat nga radio dhe televizioni janë shtrirë online, do duhet ta shtrirë dhe përmetarin online. Nuk kemi asgjë të re në krijimin e institucioni të cilit nuk i jepet asnjë kompetencë që nuk e ka brenda fushës së radios dhe televizionit, që të jemi të saktë. Megjithatë, padyshim do t'ju vi shumë shpejt draft amendimi, pra projekt amendimet, se nuk është ligjëri, është ligj ekzistues, i cili amendohet në disa prej neneve të tij për të hapësirë, do t'ju vi dhe do t'ju lutesha shumë, do t'ju vi me tekst, me email, me shkrim, që çdo sugjerim, opinion që do të keni për të përmirësuar këto amendime, për të shtuar amendime të reja që ju gjejnë me vend, do t'ju ishim shumë mirënjohës t'i dërgonit me shkrim se scripta manent verba volant. Faleminderit shumë. Fjala fluturon e shkruara mbetet. Shumë faleminderit panelistëve, shumë faleminderit Mira Kumbara, Kristina Voko, Thoma Gëllçi, Krede Cukali. Ky ishte edhe sesioni i parë i forumit. Pas një pushimi të shkurtër prej maksimum 10 minutash, do të kalojmë në sesionin e dytë që është akoma edhe më interesant sepse ka të bëjë me kushtet në të cilët jetojmë, do të ketë panelistë gazetarë që raportojnë terren, njerëz që vëzhgojnë, drejtori i urgjencës kombëtare. Vetëm pas 10 minutash rikthehemi në forumin e 6 vjetor të zhvillimit të medias.